Gjesti ma i portër që i ka ndodhë një Shqipni që e hiqë flamurin, o që kështë pasha këtë familjen. Për jetë se kësha hiqë me konë policia tuaj, dore për vetë jo. Ej, këtë bota në që kom, këtë shqiptaria o kallë për qatë flamur, edhe këta shkujnë edhe hiqin. Ka e në. Që ta mire kaj, me si do ta që për thetë, jetë dhe shqiptar, si ma shumë i do i shkijet se neve, pse vetë vetën, o vëllur, pa sharëp të shpis po, rëp shpis po jo bëjnë vetë. Po nuk shumë, ka që si për budallë, si fa njerëz që smut, o burr. Edhe lu njerëz do burr, o burr. S'po di që nuk është përshku sto, jo që të nuk ato njerëz, se ka bërë ato, se një Futbolleri po bjen, po shko për një mund, po që. Pse me një mund në shirin, një fëtë futboller, me një mund në shkollë. S'të mund në shkollë. Një tjetrit janë nxirë në sytë në shqiptarët. Me shku në Kosovë, më kop ato ketë si e mytën, ose me shku në orë një të natë, që të njëri tjetër e mysin. Po që ata s'ke më na e pallohi, kur se jemi shumë poshtër na. Ne e shkelëm vllon tonë, e rrejëm vllon tonë, e vrajmë vllon tonë. O keni më vllon vllon. Shqiptarë, shqiptarë, të sytë janë gjithë. I shtu jetë do shqiptarë, ma shumë e dojnë shkallën se shqiptarën, pa shatë që ditë sotit, po. Që është të vërtetë që më po, për ekipës, për më shumë të po, po shumë me gjitha.